dashu shumë dhe janë dashu shumë sakrifica që të arrijet në ditën më të madhe të një kombi, si që është dita e shpalljes të pavarësis. Ndaj, pikërisht sote, ne të gjithë dëshirojmë të shprehim minionin tonë të thellë për të gjithë ata që kanë dhënë kontributin e tyre për të arritur në këtë ditë të bekuar dhe sidomos për ata që për këtë flamur çaj të valvitet i lirë në tokën arbore dhanë jetën e tyre. Të nderuar prismanës, duke ju uruar festën e madhe të ditës së flamurit dhe shpalljes së pavarësisë, fjala do t'ja lëm drejtorit të gjimnazit dr. Ibrahim Temo, zotri Musa Musaj, që të përshëndes të pranishmit. Patriotë shqiptarë, të kryesuar nga ekspertizë
nëntor, arritën në Durrës, të cilën pastaj u shoqëruan deri në Vlorë. Mirëpër, duke u rrezikuar nga ushtria serbe, rrethet patriotike të Elbasanit, Tiranës, Peqinit, Kavajës, Durrësit, Lushnjës, etj. Gritë flamuri pa u pritur, nedër e kuvendit, pa e pritur nedër e kuvendit të Vlorës, në këto kushte pa arritur akoma disa përfaqësues të rrethëve. Në 28 nëntor, në orën 14 u hap kuvendi dhe për kryetari zot Ismail Somali, kurse sekretari Luç Barakuqi, duke qenë në unitet të plot mundimi. Kuvendi vendosi shpallën pavarësisë të Shqipërisë dhe të gjithë delegatët të pranishëm në nënshkruajtën aktin historik të kësaj ngjarje të madhe kombëtare. Më pas, plaku i urtë i Vlorës me shokët e tij doli para turmës popullore që ishte turbuar, të cilën me padurim priti shpallën pavarësisë. Kjo ngjarje ka qenë madhe popullit tonë. Ishte fryti dhe luftra shëmëtore kundër strukturës të huaj të këto përpjekje. Patriotët i organizuar për të mbrojtur tokën dhe interesat kombëtare, për të formuar një shtet pavarës shqiptar. Data e 28 nëntori shënon një kthesë historike për kombin tonë. Kjo i ishte një fitore shumë e madhe, jo vetëm kundër strukturës, shumë shëmëtor Osman, por edhe kundër politikës anti-shqiptare të mbrojtjeve qindë të Ballkanit. Kjo ngjarje ka qenë marrë kombin tonë, ishte fitore për bashkët, e të gjithë shqiptare, për të gjitha forcët të cilë kishë marrë pjesë e luftë për shqirin kombëtar dhe pushë dhe me pendë nga Kosova dherën qëmëri dhe për të gjithë shqiptare dhe diasporës ku do të gjendëshin në botë. Të dashur bashkëtetarë dhe minë, Zarës, sot kam derin pra një kajsi të qanë që do auroj edhe njëherë festën e flamurit. Dhe programi për të cilin ju pritë ju padurim është nder respekt për gjithë me këtu dhe gjithë ju që të tëftoj 4 personat të cilit jetën e tyre e shkri në burg për këtë flamur, për të drejta të rëkomtare, për ato që ne kërkuam lëri dhe barazi. Vargu, rruga e vujtjeve ishte shumë e marrë dhe shumë e gjatë, dhe numri i këtyre personeve, nëse i radhisi më shumë e marrë, personeve do të fillojmë me përfaqësues të cilët ishin gjatë kohës se ishin Jugoslavisë në burgjet, në kazamatet Jugoslave, ftojmë zotri Shefin Iljasin. Zotrin Shefin Iljasin, i cili para ju shtukim një plak i urtë e i thinju, ty herë ra në burqët e ishë Jugoslavisë, për qështën e flamurit dhe qështën e drejtë tonë kombëtarët të cilë kërkojnë barazi që shqiptarët të kënë drejtët e tyre të barabarta. Prandaj, kam derin dhe respektin, në emri ti dhe të gjithë tuaj, që këti zotrinu të vendojnë flamurit sot dhe se pratë flamur ka dojnë.
sonte në veçanti jam I lutur që organizator I kësaj mbrëmje madhështore nuk është asociata ish burgosëve politik as do një shoqat asociacion tjetër për jeni ju rinia, jeni ju armëria e jonë detyra juaj obligimi juaj moral, patriotik e kombëtar është që të bëni nxënës të studentët të mirë të respektoni prindët dhe arsimtarët pasi të gjithë ato punojnë për të mirën tuaj. Uroj që gjeneratat tona të reja të mos kemi problemet që I kemi pasur ne. Se ne e kemi ditur se çka na pret në rast se I përfishim me rezistencës, ne këtë e bëm me qëllim dhe bëm e bëm si një pjesë e projektit kombëtar. Dëshiroj të them se rezistenca për liri dhe për flamur nuk ka filluar me burgosin tonë 68-ën, 81-shin. Nuk ka filluar 99 dhe 2001-shin. Ky është një zinxhir I pafund, alka e fundit e të cilit jeni ju në këtë moment. Uroj që ju si gjeneratë na nxirrni faqebardha dhe të realizoni aspiratat e shumë dëshmorëve, veprimtarëve dhe adetarëve tanë. Ju falenderoj. Luftet për brotin e uqimit, në shtatorin të një të qëtë të një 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 të
Thank you.
dhe strugas para jush sonde. Sot, që shqetet kombi Shqipris, nda e Shqipria nga Shqipria, dega nga rënja, zogu nga kënga, trungu nga toka, trupi nga koka. Këtu, muri më i moqëm sa i Berlinit, këtu, guri më i vdosë se përhura e qefinit. Ishin supe të betejave, të fitoreve, të lavdive, të dhimbjeve, të tragedive, të popullit të zi, dhe ishin supe të krucur njerëzore. Froni kombit, froni zotit, froni gjergjka striotit, froni krereve të tjerë, froni shkabës me dukre. Andër është e vërdet, thaf të goje shkre, e që gjeti vendin ton, ja ku është motra hën, një herë të herë, folë mu e dalë ndyshe që këndonë një derë, folë mu e dalë ndyshe sa më vjetë mirë. Unë janë një arbërish, moj këtu në rëza, një gjakë e një gjuhë kemi me të lëza, pëllumë beson ka dhe jemi fare fis, kemi dhe shonën, gjyshën e shtëpis. A e more vesh kush më ka qëndisur, është dritë e djeli që më ka solisur, është dritë shumë dhe të gjitha është si se mamës. Shqipërinë e mori turku i buzan, Shqiptar, Mosri, Poduku, Shqiptar. Adheju së është sa Sevilla e makinës tënde, Adheju është dhimbje, oh, sa dhimbje. Adheju është toka e premtuar, ti shketë si një zotë, dhe se këndë në këmë. Adheju s'ka fjanë, ka sy të trishtuar. Malum
qejtë. Jo për vete, që të atërgojnë a ju të sot, këtu, me këtë dit të shënuar, dhe ja që më ndonëte. A të të rrinim valë, të angrinim, flamurin, në 28 nëntorë, ju të të pyesni, që bëri 28-a, që bëri 30-a, por vlezër dhe motra shqiptarë, në një dit të tilë, në 28 nëntorë, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë Thank you.
se më tha kryetar, më thot këtu kryetar, a në shpi më thot babi, dhe me e mora që ta dini. Është vërtej një mbrëmje e madhe, sigurisht se festat festohen kështu, dhe më thonë duke mbushur edhe salat, duke mbushur edhe sheshet, dhe në mesin tonë, kur kemi edhe njerëz të sakrificës, që sonte edhe mu më bëj qefi që u nderuan me një flamur kontrat. Shpresoj nga rasti që në këtë manifestim të përshëndesim të gjithë qytetarët e Strugës, të përshëndesim organizatorët që me një mrekulli të jashtëzakonshme kanë organizuar këtë manifestim, të përshëndesim veteranët e luftës, ish ushtarët e ushtrisë shpirtare, kombëtare, të përshëndesim drejtorin e shkollës mesme Dr. Ibrahim Tema me gjithë stafin e tyre, përshëndesim këshilltarët e kuvendit komunës që kontribuojnë mjaft në këto manifestime në krye me kryetarin e këshillit komunës zoti Gjevajn Beqiri. Përshëndesim administratën e komunës që gjithashtu kontribuojnë në këtë manifestim në krye me zoti Gjevajn Beqiri që sot u organizuan mjaft manifestime për ndërt të pavarësis të Shqipëris. Historin e flamurit tonë shekullor, shqiptarët e kanë lidhur me historin e pavarësis, kur Skënderbeu ngriti në gruaj flamurin kombëtar më 28 nëntor të vitit 1443. Për të kthyer vendit lirin dhe pavarësin e rëvyer dhe kur Ismail Qemali ngriti pokët flamur në Vlorë më 28 nëntor të vitit 1912 për të shpallur pavarësinë e shtetit shqiptar. Në periudhën që nga 28 nëntori i 1912 e deri më sot, e gjithë popullsia shqiptare në trojët e saj autoktone në Ballkan, si dhe në diasporë, ka bërë përpjekje të pandërprerë për ruajtje dhe shpalosjen e simbolit të shtrenjtë kombëtar. Në Evropë, asnjë flamur nacional nuk ka vazhdimësi në 5 shekuj. Prandaj, flamuri kombëtar shqiptar renditet si flamuri më i vjetër në kontinentin e Evropës. Flamuri kombëtar shqiptar nuk huarua asnjëherë, por përkundërazi, sa herë që duke në një shkëndi e shpresës, shqiptarët luftuar e ranë në fushën e nderit për të mbrojtur këtë flamur. Si e tekston edhe Faik Kunica, ky flamur është nga më të drejtët, sepse asnjë nuk priu në mësynje të shqiptarëve kundëliris e pavarësis të popujve të tjerë. Sonja dhe zotni të nderuar, me manifestime solemne, shqiptarët sot festojnë ditën e flamurit në Shkup, në Prishtinë, në Tiranë dhe kudo që gjendin në trojët e tyre autoktone dhe në diasporë. Festojnë edhe ne në Strugë, në këtë akademi solemne dhe në manifestime të tjera. Në këtë ditë të madhe, u vendosëm kurora lulesh në shtatorin e Nën Terezës, në sheshin e qytetit, në përkujtim të veprës humane, me përmasa planetare të kësaj vije të madhe shqiptare. Me kurora lulesh, u nderuan edhe dy lindrësit e mëdhenj shqiptar, Dr. Ibrahim Tema dhe Dervin Shiba, bustet e të cilëve i kemi ngritur pra mbriqeve të drinë të zi. U vizitua edhe vali i djalit të Ismail Qemalit, Qasim Bej Vlora, i cili prehet në varrezat e qytetit, në Strugë dhe në kurora lulesh, u ndërua kujtimi
i mbajtën të gjitha shkollat fillore në komunën e Strugës dhe këtu do kisha cekur manifestimi të cilin organizoj shkolla fillore në Lapënisht me emri Murat Lapënishti, e cila shkollë tje recitoj për nder të flamurit një mori vjershash nga më të mirat dhe besoj që sonte organizatorët kam ftuar disa vëndrush të asaj shkolle për të na përshëndetur dhe recituar. Për, duan të shtoj këtu se manifestimi i Lapënishtës në ka magnitur për shqiptimin e gjuhës shqipne në atë manifestim dhe duan t'ja u bëjmë dije se në Lapënisht sot në klasën e parë mësojnë 3 klasë në gjuhën shqipne nga 4, 2 në klasën e 2, 1 në të 3-ën dhe 2 në të 4-ën. Shpresojmë se ky numër do të jetë shumë i madh në të ardhme. Sot gjithashtu u vizituan edhe dëshmorët e kombit ku u vendosën buketa e lulesh. Në këtë festë të madhe ne do shfaqim dërimin tonë të gjitha tyre patriotëve të cilët ranë në fushën e betejës me këtë flamur në dorë për mbrojtjen e lirisë, pavarësisë dhe dinjitetit të kombit shqiptar. Ne të jetë kjo festë e synimeve tona të përbashkëta për një Albani më të mirë në paqë, përparim dhe lumturim. Shpresoj se Albanin do të apoj rinja. Ju falemderit dhe urime për ditën e flamurit. Thank you.
sa ishte tribaria, në ato kohë të vetën, ishe mërë Shqipëria, së shkishto një vënd tjetër. Se pura kordëtara, kanë zjerë Shqipëria, më pastaj më para që shkruan historia. Ajo ishë kohë zjarto dhe kishë fundime të për, po sot kondë dhe karto, në duhe nuk atë jetër, urës Shqipëtara, të marë të mëritër. Nga dalës dhe mësojnë.